Ne tani do të kemi pikërisht parashikimin e motit, sepse na ka mbritur si çdo të hënë Fjeralba Dizdari, e cila sot nuk ka ardhur më vonës, ka ardhur në kohë dhe është gati për të na i thënë të tëra. Prandaj un po kaloj më një herë tek ajo dhe le të shohim si do të jetë koha sot dhe nesër, ë? Pas nesër, gjithjavën dhe kështu me radhë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes teleshikuesve. Keli, koha sot ka rënë shi gjatë gjithë natës. Po mirë. Për sa i përket mëngjesit të sotëm deri në ditën në vazhdim, do të ketë kthjellime gradualisht. Dita e martë do të vijojë e marta mbas dite, deri të mërkurën mbas dite do të kemi rreshje shiu. Më pas e njëjtja deri në fundjavë, do të kthjellohet gradualisht, por rreshjet do të jenë lokale. Pra, do të kemi rreshje deri në mesjavë në gjithë Shqipërinë, pastaj në Arna. Pastaj do pastaj pjesë në qytete ose me vende të caktuara. Por pas temperaturat sot kanë qenë nga 2 deri në 3 gradë Celsius në zonat malore përgjatë mëngjesit dhe do të variojnë deri në 19 gradë Celsius kryesisht në mesditë përgjatë zonave të ulta. Pra do jetë më ftohtë apo më do jetë më freskët? Do jetë më freskët. Do të freskohet gradualisht. Po nuk është se do arrim, nuk është se jemi futur në dimër. Jo, maksimalisht gjatë javës do të jenë ato temperatura që do të jetë 3 gradë Celsius minimalisht përgjatë mëngjesit në zonat malore deri do të shkojë maksimalisht në rang kombëtar 18 gradë Celsius. Pra do të kemi një ulje të temperaturave, por jo në një ftohtë që të themi që atëre, porositë që kemi është që rrobat tesha do t'i lajm, po do t'i lajm, po nuk i varim dot jashtë. Domthonë do gjejmë mënyra të tjera. E me zor do thaj, do gjejmë mënyra të tjera, ndërkohë që ende nuk do përballemi me ngrica, por thjesht jo, vetëm pjesa e Ballkanit, edhe aty Ballkani kanë ikur rreshtet edhe stuive të erës. Do ketë temperatura të ulta, më tepër temperatura të ulta do të jenë në veri të Ballkanit ku ka patur edhe rreshtje dobore. Është qartë. Këtu do ketë stuhi përveç qirave që do jenë të fuqishëm apo jo mesatar. Domethënë kjo nuk do të ndikojë në dete në kështu gjëra. Faleminderit.